Deputeti Tom Doshi ishte bërë gati të përballej në gjykatën e lartë me prokurorin, pasi kishte kundërshtuar vendimin e saj për të mos marrë më prova të reja në çështjen kur ai akuzohej për kallëzim të rrem. Por trupi gjykues nuk është formuar dhe seanca është shtyrë. Megjithatë, deputeti i përjashtuar nga radhët e PS-s nuk la pa komentuar takimin të martës me kryetarin e grupit të mazhorancës Gramoz Ruçin. Unë me zotin Ruçi e kam mik, ai nuk është për ta ka është i veçantë prej tjerëve se nuk është burrë që e komandon kush. S'mund ta komandojnë as Rama, as Meta, as grupi. Më thënë, kam pi kafe, dorim për drekë, për darka, nuk është ne shqetësim. Më thënë, edhe me Rushin edhe me kolegë tjerë. S'është ne, pavarësisht se ato banë një gabim, edhe ai do të jetë një president për parlamentin shqiptar, që votun që unë të arrestohem. Duke folur për zgjedhjet e 21 qershorit, Doshi u referua zonës ku i ka dhënë më shumë kontribut Shkodrës e duke hedhur akuza ndaj LSI-s. LSI-ja nuk bën shqetësim për mua për politikën shqiptare, ata vota janë bleme, nuk kanë se janë të LSI-s. Dhe në kjo të regon kudo që i ka dalë edhe forse parë, më dhe janë blejë votat. Të martën, Doshi konsumoi një kafe me Ruçin, vetëm pak ditë pasi ai u la i vetëm nga deputetët socialistë në seancën parlamentare të sejmtes.